Përderisa pacientët e qytetit të Rahovecit, shërbimet e dializës detyruan të i marrin vetëm në qendrën në Prizren, edhe pse aparatura qëndrojnë që 7 vite në QKMF-n e tyre. Sytë dhe pyetjet tona drejtohen në institucionet e këtij qyteti. Mirë po drejtori i kësaj QKMF-je, Elbunit Krasniqi, tha se gjithë përgjithësia mbi këto aparatura dhe funksionalizimin e tyre bie mbi Spitalin Rajonal të Prizrenit. Për Kiksin, Krasniqi tha se nga kjo QKMF u kërkua vetëm sigurimi i objektit, gjë të cilën e bën dhe asgjë më shumë. Në vitin 2017, Komuna Rahovec ka pas përgjegjësi që me siguru vetëm infrastrukturën, këtë rast objekti. Objekti është siguru, aparatura është siguru, shtetit janë siguru, objekti është renovu në 2017, edhe Komuna Rahovec faktikisht i ka plesu gjitha kërkesa që i ka pas prej Ministrisë këtë rast për funksionalizim të dializës. Mande funksionalizimi, mirëmbajtja, furnizimi, gjitha këto i ka pas për detyrë me kry Spitali Rajonal i Prizrenit edhe me fillu normalisht. Gjithë këto vite, faji nuk e di sakti kujt është, po Komuna Rahovec ka kry detyrimet e veta që i ka pas. Madje edhe kur këto aparatura të fillojnë punën, Krasniqi tha se menaxhimi i saj përsëri i mbetet Spitalit të Prizrenit, pasi që shërbimi i hemodializës pas vete ngërthen një përgjithësi të madhe. Edhe me ligjin për shëndetësi, në QKMF nuk parashihet që me pas një dializë, prandaj është si dek satelit e Spitalit Rajonal të Prizrenit, furnizimin, mirëmbajtjen, mbikëqyrjen pacienteve, mjekimin, gjitha këto kam i kry Spitali Rajonal i Prizrenit, ku përfshihet edhe ushqimi, mirëmbajtje, gjitha këto. Përveç medjave, pyetje dhe përgjithësi, kësaj që QKMF-ja gjatë gjithë kohës, u kërkonin edhe banorët e Rahovecit. Krasniqi tha që rastet e tilla kanë qenë të shpeshta dhe jemi munduar të ua shpjegojmë që ne nuk marrim vendime lidhur me këto aparatura. Në fillim, sigurisht që po, kanë mendu që faja është në Komunën Rahovec, po kur i kemi spjegu pacientave që qëndron puna në realitet, na kanë mirë kuptu edhe kanë vazhdu mjekimin ashtu si që ka vazhdu deri tash me bartjet pacientave, me shofira, me ambulancë, me kombit ndryshëm që i kemi në dispozicion për bartjet pacientave.